Përshëndetje nga studia lajmeve të dashur televizionistë të televizionit Resi, zakonisht do të japim edicionin informativ. Në fillim të edicionit më lejoni që në emër të ekipit realizues të televizionit Re dhe në emrin tim personal, përzemërsisht ju uroj 20 nëntori, ditën e alfabetit. Sot është 20 nëntori, dita e alfabetit Shqip, kreu shtetëror, uroj ditën e alfabetit. Sot në Maqedoni, Shqiptarët shënojnë 20 nëntorin, ditën e alfabetit Shqip, i cili u unifikua 113 vite më parë në Kongresin e Manastirit. Kjo fest është të paralajmëruar tje tradicionale dhe sa më shumë të marrë eho në mbartreva shqiptare. Kongresi Manastirit u zhvillua mes 14-22 nëntorit të vitit 1908, në të morën pjesë 5 delegatë nga 26 qytetet të ndryshme, klube dhe shoqata. Në këtë kongres u miratua vendimi që të pranohet alfabeti latin me disa ndryshime të shkronjave duke adaptuar ato në gjuhën shqipe. Në manastir në atë kohë kanë marrë pjesë intelektualë shqiptar nga të gjithë rrojet shqiptare, pasi që qyteti ka qenë qendra e konsujve dhe ishte më i sigurt për mbarvajtjen e këtij procesi të rëndësishëm kombëtar. Kryetari i kongresit u zgjodh Mitat Frashëri, kurse nën kryetar ishte Luiç Gurakuqi dhe Gjergj Qiriazi, ndërsa motra e tij Parashevit Qiriazi ishte gruaja e vetme në këtë kongres. Si pas numri dhe rëndësisë së pjesëmarrësve, Kongresi Manastirit ka qenë ngjarje më rëndësishme popullit shqiptar në fillimet e shekullit 20, ku si rezultati kësaj pune, më 28 nëntor të vitit 1912, u shpall edhe pavarësia e Shqipërisë. Për shqiptarët e Maqedonisë, kjo ditë është ditë feste dhe nuk punohet, ndërsa në manastir funksionon muzeu i alfabetit të gjuhës shqipe, në të cilën gjenden rreth 56 fotografi të pjesëmarrësve dhe 230 dokumente në formë digitale dhe në letër. Presidenti Stevo Pendaruski me rastin e shënimit të 20 nëntorit ditës së alfabetit Shqip u dërgoi urim pjesëtarëve të Bashkësisë Etnike Shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Bashkëqytetarët të dashur të nacionalitetit shqiptar, urime 20 nëntorin, ditën e alfabetit Shqip, më sinqerisht ju dëshiroj që festën ta kaloni para së gjithash në shëndet të mirë, gëzim dhe mirëqenie. Unifikimi i alfabetit Shqip që ndodhi para 113 vite në manastir, nuk ishte vetëm moment i kthes në kodifikimin e gjuhës shqipe dhe etabilimin e saj, por edhe ndërhyje kulturore, shpirtërore dhe nacionale e popullit shqiptar. Që këdej, 20 nëntori ka rëndësi thelbësore për shqiptarët dhe nuk është vetëm festë e tyre kombëtare, por edhe datë të cilën me pjetet e shënojmë të gjithë qytetarët në Republikën e Maqedonisë së Veriut multikulturore dhe multietnike, thuhet në urimin e presidentit Pendaroski. Ditën e alfabetit Shqip gjithashtu e ka nuruar kryeministri vendi Zoran Zaev, ai përmes një statusi në Facebook, pas pak më gjerësisht e përshkruan historikun e alfabetit Shqip dhe kongresin e manastirit. Zaev edhe Matej është decit se përcaktimi i tyre është të krijojë një shoqëri për të gjithë duke respektuar dallimet etnike, kombëtare, fetare e kulturore. Urime, festa, dita e alfabetit Shqip për të gjithë qytetarët shqiptar. Të festojmë së bashku dhe të festojmë për përfaqësimin dhe ekzistimin e traditave kulturore të cilet në këto hapësira kanë mbijetuar me dekada. E përbashkë këta që kujdesimi për njëri tjetrin janë garanca për të ardhmen tonë të sigurt me prosperitet europian. Të festojmë dhe urojmë dallimet etnike dhe gjuhësore të shoqërisë sonë si përparësi e jone, si pasuri e jona, ka uruar kështu Zaev në Facebook. Krye parlamentari maqedonista La Xhaferi përmes një komunikate me shkrim ka uruar ditën e alfabetit të gjuhës shqipe 22 nëntorin. Si shkruan Xhaferi, me kultivimin e dallimeve gjuhësore dhe kulturore, kontribuojmë në ruajtjen e vlerave të përbashkëta. Gjuha është e aq e pastër, aq e vlefshme, sa flitjet dhe drejt, shkruhet drejt, përkthehet dhe përhapet në përbot me kujdesin e duhur dhe përgjegjësinë individuale dhe kolektive të çdo individi. Është vegël e fuqishme e cila bashkon njerëzit, bashkon idet dhe mundëson bashkëpunimin dhe kuptohet për parim të zhvillimit intelektual, kulturor dhe artistik të një populli, por mbi të gjitha është shenja identike për një popull të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Është vend në të cilën kultivohet dhe respektohen të gjithë dallimet. Urime 22 nëntori, dita e alfabetit në gjuhën shqipe, ka uruar Xhaferi.
Kryeministri Zoran Zaev e ka uruar përmes telefonit fitoren Erume Radevit në zgjedhjet presidenciale në Bullgari. Në bisedën telefonike që pata me presidentin e Republikës së Bullgarisë Erume Radev e përgëzova për fitoren në zgjedhjet presidenciale dhe urova fat fqinjit ton dhe mbar popullit bullgar. Ne ram dakord që Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut do të vazhdojnë përmes dialogut dhe mirë kuptimit të ndërsjellët të kërkojnë zgjedhjen e emër të një të ardhme të përbashkët e europiane, ka bërë të ditur Zaev në profilin e tij. Sot, ndërsa flasim për ditën botërore të fëmijëve, mira fëmijë anë mban botës, po vdesin nga uria, mira janë të pastrek, pa ankesa në arsim, mira refugjat presin të gjenë shpëtim dhe një jetë më të mirë në tokat kufitare në vendin e askujt, tokë në kampet e improvizuara, teksa flasim për këto në dhe kryqet e kryqitetit tonë, por edhe në qytetet të tjera, kemi fëmijë, lypës e dhjetra fëmijë janë jashtë sistemi shkollor, kemi edhe fëmijë që nuk janë fare të regjistruar në regjistrin e lindjes. Ne duhet të përballemi me të gjithë këto probleme dhe të gjejmë zgjedhje konkrete shpejt. Apelojmë tek institucionet kompetente që të mos lejojnë asnjë fëmijë të jetë në rrugë jashtë sistemit arsimor, të marginalizuar apo të keq trajtuar. Kështu deklaroi presidenti Stevo Pendarouski në fjalimin e tij me rastin e ditës botërore të fëmijëve, organizuar nga UNICEF në manifestimin me titull Thirrja e të rinjve për veprim për të riemëruar një të ardhme më të mirë, ku vendimarrë si dhe politikën bërës si pa të mundësi të dëgjojnë të rritë dhe thirjet të tyre për veprim mbi çështjen që janë të rëndësishme për brezin e tyre nga klima të shëndetit mendor, arsimi, mundësi të barabar dhe cilësi më e mirë e jetës. Edhe në lajmen nga rajoni do të japim informata rreth ditës së alfabetit. Sot në Tibër u shënua 29 nëntori, dita e alfabetit Shqip, një delegacioni krijesuar nga kryetari komunës e Kuranduka, në përbërje të së cilës ishin edhe drejtorët të shkollave të Dibrës, këshilltar të komunës dhe përfaqësues të institucioneve të shkollave, vendosi lule të freskëta në bustin e iluministëve shqiptar, Said Najdini dhe Josif Bageri. Me këtë rast duka theksoj se 29 nëntori ka një domethënie historike për kombin shqiptar. Sot jemi këtu me një delegacion përfaqësues të drejtorëve të shkollave, përfaqësues të njësisë për arsim në komunën e Dibrës, me qëllim që të vendosim lule të freskëta në monumentin e ABC-s, për atë arsye se e dim që para 113 vjetëve është mbajtur kongresi i alfabetit në manastir. Historia e alfabetit të gjuhës shqipe është mjaft e vjetër edhe e komplikuar. Siç e dim, gjuha shqipe prej dokumentat e para të cilët ne i dim, edhe deri në kongresin e manastirit, është shkruar me alfabete të ndryshme, siç janë alfabeti grek, alfabeti arab, alfabeti turk, dhe nga rilindasit ton kombëtar u pa e nevojshme që të mbahet një tubim ose të mbahet një kongres ku do të vendoset të që gjuha shqipe të ketë një alfabet të unifikuar, me të vetmin qëllim që të gjithë shqiptarët të jenë në mundësi, të kenë mundësinë që të komunikojnë në mes veti, që të bëjnë promovimin e çështjeve kombëtare edhe të identifikohen, domethënë, si kombë. Kjo u arrit në vitin 1908 duke u mbajtur një kongres e atëhershëm i cili filloi me 14 nëntor deri në 22, umbajt deri më 22 nëntor. Iniciator i kësaj, i këti kongresi, ishte klubi bashkimi i manastirit, kurse promovimin e këti, e mbajtjes e këti kongresi e bëri Mitat Frashëri, i cili njëkohësisht ishte edhe kryetar i kongresit. Një komision për 11 antarësh, i udhëhequr nga Gjergj Fishta, u muar me çështjen e krijimit ose të formimit të një alfabeti të unifikuar të gjuhës shqipe, edhe kjo u arrit dhe u vendos që alfabeti gjuhës shqipe të shkruhet me gjerma latine. Kështu që prej asaj kohe ne me këtë alfabet shërbehemi, me këtë alfabet u shkruhet deklarata e shtetit shqiptar në 1912, dokumenti për parësinë e Kosovës,
Gjithashtu u bë edhe akti për formimin e Universitetit të Tetovës. Sot gjuha shqipe në Republikën e Maqedonisë së Veriut është e zyrtarizuar, duke u falënderuar, domethënë, shqiptarëve dhe partive politike, të cilët mundësuan që gjuhën shqipe ta fusin në kushtetut, edhe ajo të jetë, domethënë, gjuhë zyrtare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Shfrytëzoj rastin të gjithë dibranëve, të gjithë shqiptarëve kudo që janë, mërgatë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Evropë, gjithka jenë që uroj këtë festë, edhe këtë pasuri kombëtare, këtë kod kombëtar ta trashëgojmë brez pas brez. Në prag të ditës së alfabetit në shkollën e komunës Dibër dhe qendër Zhup nxënësit patën orë të veçanta për domethënien e 22 nëntorit, ditës së alfabetit të gjuhës shqipe. Sot në Dibër pati takime edhe të veteranëve të arsimit. Në bisedën që patëm me veteranët Atli Bellqisht, Atli Qermemeti si dhe veteran të tjerë, u informuam se Dibra dha një kontribut të madh në shkollimin e gjeneratave të shumta shqiptare. Me rastin e 20 nëntorit, një numër i theksuar i arsimtarëve so qëndruan në manastir, por edhe në Korçë. Në komunën qendër Zhup, në shkollën Mustafa Kemal Atatürk, mësimi realizohet në tre gjuhë, turqisht, shqip dhe maqedonisht, në paralele të shqipe u shënua dita e alfabetit shqiptar. Me këtë rast, në aktivitet ishin të kequr edhe nxënësit nga paralelet me mësim të gjuhës maqedonase dhe turke. Sot në shkollën tonë u realizua një orë multietnike për nder të festës së alfabetit 22 nëntorit, ja ku e shikon edhe fotografinë shtëpis në manastir ku është krijuar alfabeti i parë në gjuhë shqipe. Në shkollën tonë u realizohet një orë mësimore multietnike me nxënës të gjuhën shqipe, gjuhën maqedone dhe gjuhën turke. Aktiviteti u realizua duke e ngjyrosur shtëpinë e manastirit dhe kështu edhe nxënësit etnike tjera u njoftuan me rëndësinë e kësaj feste, si nxënësit maqedona dhe turk, dhe që çfarë rëndësi ka kjo feste në për kombin tonë shqiptar. Në librin të tij, profesori Kadri Lloboçishta, të titulluar Normalja e Shkupit, thekson se më shumë në qytete dhe fshatra të Maqedonisë ku jetojnë shqiptar pas luftës së ditë botërore në shkollimin e shqiptarëve ishin të angazhuar mbi 200 arsimtar nga Dibra. Shkollimi i tyre për arsim ishte në Shkup, në shkollën e mesme ku ata kanë diplomuar. Ai shtoi se Normalja e Shkupit ndikoi fuqishëm në aftësimin e mësuesve të arshëm, pishtarëve të arshëm, të diturisë të cilët kryenin detyrën e shenjtë duke vënë themelet e shëndosha të arsimit në Maqedoni. Kloboçisht ashton se kjo shkollë arsimoj shumë dibran, të cilët dha një kontribut të madh në arsimimin e populatës. Në kronologjin që jep në librin e ti, a i theksoj se mes tjerash kanë qenë arsimtar me Dat Sami, Nazmije Pasholi, Esat Mezenqiu, Marjeta Raufi, Ejup Shehu, Kadri Dema e të tjerë. Komisioni Shtetëror zgjedhor në mbledhjen e 41 refuzuesit të papaz ankesat e parashtruara nga koalicioni Aliancës për Shqiptar dhe Alternativës, për shkak se nuk ishin mbështetur me fakte të dëshmisë për rezultate. KSZ vendosi rreth ankesave të parashtruara nga parashtruesi listës së kandidatëve në procedurë për votim, grumbullim dhe konfirmim të rezultateve nga votimi në komunën e Dibrës. KSZ kumtoi se lidhur me dy ankesa të cilët kanë të bëjnë me shkeljen e parimit të votimit të fshehtë, ato janë refuzuar për arsye se nuk i përmbushin kushtet nga neni 151 paragrafi 1 alinea 2 nga kodi zgjedhor, sepse nuk është rrezikuar fshehtësia e votimit të personave të tjerë dhe në pajtim me paragrafin 3 të nenit të njëjtë, rezultati nga ky vend votim nuk ndikon ndaj rezultateve të përgjithshme. Ankesa nuk u ishte bashkangjitur dëshmi adekuate për thënien të cilat kishte cekur në tonë, ndërsa në proces verbali numër 16 për secilin vend votimi, cili është e lënde ankesës, nuk pati vërejtje nga asnjë antar i Këshillit Zgjedhor, as nga përfaqësuesit e autorizuar nga parashtruesit e listave në pajtim me neni 116 paragrafi 3 nga kodi zgjedhor, që ishte kontrastuar pas kontrollave të shumë fishta dhe kontrollit të proces verbalit nga ana e KSZ-s, të cilët ishin në shkruajtur me rregullore nga e tërë përbërja e Këshillit Zgjedhor, informojnë nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Lidhur me ankesat të tjera, Komisioni Shtetëror Zgjedhor konsiderohet
konstatoi se në Pari, parashtruesi i ankesës nuk e ka shfrytëzuar të drejtën dhe mundësinë që është dhënë në pajtim me kodin zgjedhor që vepron në rast të parregullsive të caktuara në procesin zgjedhor të vendoset vërejtje të veta në parregullsi të mundshme nëse ishin evidentuar përmes përfaqësuesit të vetë autorizuar në proces verbale të zgjedhura apo komisioneve komunale zgjedhore si dhe për procedurë për votim, ashtu edhe për grumbullim të rezultateve. Përderisa ndërkaq pas kontrollit të kryer në tërë materialin zgjedhor, në vend votimet e cekura në ankesë me kërkesë të antarëve të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, në pajtim me NN 137 paragrafi 10 i Kodit Zgjedhor, u konstatua se të dhënat përputhen plotësisht në pajtim me të dhënat e cekura në proces verbalin numër 16 flet votim në kutinë e votimit, personat e nënshkruar në ekstratën e listës zgjedhore dhe raportin nga pajisje për identifikimin biometrik të votuesve. Nesër për në Kroaci do të udhëtojnë 4 antarë të kampionatit balkanik të karates, ato do të jenë antarë të reprezentacionit të karates së Maqedonisë, tha trajneri Uranikut dhe presim rezultate të mira. Në trajnimin e fundit të djeshëm që kishin karatistët e Dibrës, Era Koqa, Genta Sela, Aziz Ramadani dhe Sara Duka, duke theksuar se do të kontribojnë dhe do të japin maksimumin që në Dibër ato do të kthehen me fitore. Në Dibër, në trajnimin e fundit, ishte edhe eksperti karates Nazim Kurtovic. Normalisht ne punojmë çdo herë për fitore dhe për rezultatet më të larta. Nuk është rastësisht që jemi pjesë e reprezentacionit të Maqedonisë. Klubi karates Uraniku tashmë ndër vite ka brenda vitit nga 4 nga 5 garues pjesëmarrës në reprezentacionin e Maqedonisë. Tash kemi organizuar disa stërvitje të përbashkëta me disa klube nga Shkupi, siç është klubi i karates Vardari që ka një eksperiencë dhe ndër vite është një ndër klubet më të vjetra në Maqedoni. Bashkëpunimi tonë me klubin e karates Vardari është ndër vite dhe profesor doktor i shkencave Nazim Kurtovic është prezent çdo herë kur na nevojitet ne ndihma dhe sidomos edhe klubet e tjera shqiptare, siç është klubi i Shkupit Kushtrimi me trenerin Irfanin. Kemi bashkëpunim të ndërsjellë të organizohemi për stërvitje të përbashkëta që ngrisin nivelin e sportistëve në nivel që duhet. Genta, ti do të marrish pjesë në gara që do të mbahen në Rijekën e Kroacisë. Na tregoni prej kur ke filluar që të mirësh me karate? Me karate kam filluar që të mirem prej në moshën 6 vjeçare, ka gati 10 vjet, e kam shumë pasion e dua shumë, që kur kam qenë e vogël edhe akoma, çdo ditë edhe më shumë. A ke marrë pjesë në gara të tjera? Po, kemi marrë në shumë kampionate shtetënore, balkanike, turnire. Dhe si e vlerësojsh, si shumë kënaqësi shoqërohesh edhe me moshatare dhe... Po, kemi shumë shoqëri edhe për jashtëteve. Gjithashtu, kemi për karates, kemi fituar gjithashtu edhe disiplina. Kemi një mënyrë ndryshe të dhe sjellurit. Shumë kënaqësi. Ju uroj shumë sukses. Faleminderit. Si të quaj? Aziz Ramadan. Aziz, edhe ti je emri i njohur i karates Uraniku në Tibër. Do të marrësh pjesë edhe në këto gara që së shpejti do të mbajnë në Rijekë. Presi suksesin në këto gara? Po, presi suksesin me vend të parë. Po, me vend të parë? Po, të ditë të drejtë të pranojmë. Ja. Që në moshë të hirshme ke filluar të mirësh me karate? Më saktë, në cilë moshë? Në moshën 5 vjetë kom fillu në karate, që gati 9 vjetë ushtru e karate. Në me thënë 14 vjeqarë? Po. Po? Po. Dhe ëndra ju e është që të vazhdoni më të tje? Po, po. Po? Një në vend të parë në botënorë. Ashtë të vërë shumë sukses. Faleminderit. Sara është një emër i njohur, Sara Duka, për të gjithë Dibrën si karatiste e njohur e klubit Uraniku. Sara, tregu fillimin tënde që ke filluar të mirësh me karate në këtë klub. Kam filluar në moshën 8 vjeçare dhe si fëmijë kam dashur shumë si sport. Tani siç jam rritur, ka është bërë edhe pasioni im, është një karateja është një mënyrë e jetesës, më jep kënaqësi dhe shpresojmë të kemi edhe suksese më të larta. Në këto gala presish fitore, Sara? Patjetër, kemi ushtruar, kemi pasur mbështetjen e trenerëve, mbështetjen e prindërve gjatë çdo hapi që kemi hedhur dhe shpresojmë të bash probleme medalje. Ke marrë pjesë edhe në shumë kampionate të tjera? Patjetër. Ke marrë dhe medalje? Pa tjetër, kemi marrë pjesë në kampionat shtetëror, kampionat balkanik dhe jemi plasuar me medalje, por sigurisht jemi po punojmë edhe për suksese më të larta.
Turoj suksese. Faleminderit. Dhe në fund era është ka qenë hiti i këtij viti pasi ke marr pjesë në garat mbarkombëtare. Na trego se si ndihesh në këto gara dhe prej kur ke filluar që të mirësh me karate? Është për mua një nder i madh që të mund të jem pjesë organizimeve të këtilla, për arsye se është ëndra çdo sportisti të merr pjesë në evenimentet më prestigjioze botërore, siç ishte edhe kampionati evropian në Finland, në tapirit të Finlandës, si lu mbaj në vitin 2021. Për mua ishte një ndër sukseset e mia më të mëdhaja, përveç domethënë medaljes ballkanike dhe vendeve të para në kampionatin shtetëror. Ishte një kënaqësi e veçantë të mund të jem pjesë një organizimi aq prestigjioz në përmasat e më të mira, më të larta. Ke marrë shumë shpërblime në shumë gara të tjera. Mendoni se edhe në Rijek të fitoni ndonjë qëllim? Unë mendoj se klubi im punon në mënyrën më serioze, më profesionale, si të gjithë sportistët e tjerë elitar në botë, dhe mendoj se kemi të gjithë predispozita që të mund të plasohemi. Dëshmitar për këtë është edhe fakti se ne 3 vitet e fundit jemi medalistë të rregullt në këtë kampionat dhe mendoj se ky vit nuk do të ketë ndonjë ndryshim. Përveç se mendoj se ndoshta edhe do të mundemi të bëjmë më shumë medalje. Unë njoh edhe nga klubi, por edhe si nxënës shumë të mirë dhe shembullor. Të gjithë keni sukses të shkëlqyer. A ndikon klubi sporti karates edhe në suksesin tuaj, a u pengon për aktivitete apo përkundrazi, u shtije që edhe më tej të mësoni? Sporti karates, faktikisht për vetë sportit, është edhe një lloj discipline, edhe jeta e sportit mëson një individ, ose sportistin, atletin në fjalë, të ketë një jetë të regullt, të jetë një nxënës shembullor, të ketë një jetë të shëndetshme, të ketë një jetë të organizuar. Do me thënë, ndihmon në mirëqenjen psikofizike dhe formimin tonë si njerëz, dhe mendoj se një sportisti kompletuar duhet pa tjetër të ketë një jetë të regullt dhe një jetë shembullore, një jetë shembull, për arsye se ne nuk kemi vetëm shembull në sport, por mendoj se jemi shembull në të gjitha aspektet, dhe kjo ndikon normal. Sigurisht të gjitha që thajra janë të vërteta, plus edhe karatea të jep një të pamurit ndryshe të jetës, të jep një aspekt ndryshe të pamurit të jetës. Sigurisht edhe suksesi në shkollë është i rëndësishëm, por karatea për kundrazi nga besoj si sporte tjera të ndihmon në këtë aspekt. Do me thënë një dakord me bashkëbisedën. Dakord jam me ty. Edhe unë jam dakord me këto, por do të thëja se karatja është edhe një shtysë që nga ka shtyrë edhe ne të jemi më të suksesshëm si në sport edhe në shkollë. A mendoni pas përfundimit të shkollës së mesme, pasi shumë karatistë të njohur, nga që studiojnë në qytetet të tjera, sikur e lanë sportin e karates, ju keni ndonjë vizion të ardhme? Po, asë një nuk doja lija sportin e karates, për asë që të gjithë të erë do vazhdoj. E nuk do vazhdoj karatën, si për gjithë jetës. Sigurisht, shkolla dhe vazhdimi i shkollës së largë nuk do të jetë asnjëherë pengesë për vazhdimin e sportit të karates. Është pjesë e jetës tonë dhe nuk do të ndahemi. Unë mendoj se është një vështirësi, por nëse ti me të vërtet e dëshiron rrugën e sportit, nëse me të vërtet i përkushtuan ndaj punës që e bën, mendoj se është vetëm një arsye tim. Do me thënë, njerëzit të cilët me të vërtet duan të miren në sport, do të gjejnë një rrugë apo një tjetër që ta përmbushin atë normën. Edhe ndoshta mund të jetë në kushte më të vështira apo vështirësi më të mëdha, por gjithsesi rruga për të kryer punën do ngjitet. Kështu që jam me mendimin se nëse me të vërtet do të arrish diçka, do ta gjesh mënyrën. Të gjithëve ju uroj shumë sukses. Faleminderit. Shikues të respektuar, këto ishin lajmet që i kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falim dore për vëmendjen, bashkë, miru pafshim.